Asnjë nga vajzat nuk ka ardhur, zotri. Isha I pasur, po ta kisha ruajtur pasurin timet, mos ua kisha dhën, ato do t'ishin këtu, do t'me lanin faqet me t'puthra, do t'banoja në një palat, do t'kisha dhoma të bukra, shërbëtor, zjarë për të ngrohur, dhe ato do t'ishin këtu me lopën për faqe, të bashku me bura dhe fëmijit e tyre, do t'kisha të gjitha, Tani, s'ka mas gjë Paraja t'i jebë gjithka Edhe vajzat Oh, ku jam parat e mija Si kur të kishat e sare për të lën Ato do t'më rinin të koka S'to dini që më bënin më par Do t'u dëgjoja zërin Do t'i shikoja Ha, biri imi dashur Djali imi vetëm Më mirë që mbeta I braktisur dhe në mjerim Të paktën kur e dua fantazin A jeshtë I sigur që e dua me gjithë shpirt Jo Dhe ti isha I pasur Ti kisha par Për bes Kush e di Ato të dyja kanë zemër prej guri Ka që madhe ishte dashuria ime për to Sa nuk mbejt e vënd për dashurin e tyre ndaj meje Një anë duhet t'i jetë gjithë një I pasur Duhet t'i mbaj prej frerit të fëmijëve të ti Si kuaj të artisur Kurse unë rrje në gjujnë për atyre Fa që zezat Po e kurzojnë dhe njësisht si edhe në që kanë treguar në daj meje këto 10 vitet e fundit Nuk e di një sa kujdesin ato para martesis për mua O që shmarë t'i mëzi mizor O s'kishe si të silëshin keqe ato me mua Asa ato as burat të tyre Ju thasht të dyave nga 300.000 franga Vesh të shikoje si më prisnin këtu babushko Unë gjithë më të shtruar do t'a gjeja të ryezen Me një fjalë haja bashk me burat të tyre Që më donin dhe më nderonin shumë Tuk e zi kur unë diçka akoma kisha Pse val Musë kisha folur kur për trektin time Dhe kur I pyeset dhe ndurë të mi Do një nga ata zotrin të shëshërisë të lartë Kush është kjo zotria Ata I thoshin është babaj florinjve është I pasur Dhe ata më shikonin me respektin që u bënin florinjve Tha deshat I mësoja të gjitha Por veç një gjë ka këtova mirë që isha I tepërt për këtë bot beta tër ditën duke mos ditën nga t'jam baja fajzat e mi e ishin vesi ja qëto të thot të rritë shumë Po unë së mund të veja në shkollë në këtë mosh Dhem shumë O Zot Mjekët Ku janë mjekët Dërgojni, merini me forcë Me polici Policia është me mua Të qitë me mua janë Drejtësia me mua është Kodit civil Unë protestoj Dhe jo do të shëmbët nëse fëmijët Nëse prindrit mere në përkëmb Kjo është I qarë Bosi dhe sërcili soqëria silët Gjithë është hatësia
Të gjitha do të shëmbë nëse fëmijët nuk i duan prindrit e tyre. Ugh.